Mirë se veni në magazinën informative 21 Live News. Një vrasje e dyfisht në mes të ditës ka tronditur kryeqytetin. Erion Agaj 22 vjeçar dhe Arianit Gashi 26 vjeçar janë çulluar me armë zjarri në parkun e qytetit të Prishtinës. Erioni është dërguar pa shenja jete në qendrën klinike universitare, ndërsa Arianiti ka vdekur disa orë më vonë në ÇKUK. Policia ka identifikuar të dyshuarin për vrasje, por ende nuk e ka kapur atë. 22 vjeçari Eron Agaj dhe 26 vjeçari Arianit Gashi u qëlluan me armë zjarri në afërsi të parkut të qytetit. Ata ndërruan jetë në qendrën klinike universitare të Kosovës si pasojë lëndimeve të marra. Si pas dëshmitareve të cilët nuk deshën të prononcoheshin para kamerës, Eroni dhe Arianiti ishin duke vozitur një motor. Dëshmitaret u shprehen se gjithçka ka ndodhur shumë shpejt. Derisa të dy ishin në motor, personi i cili kreu vrasjen ishte në këmbë dhe ka shtënë në drejtim të tyre. Të një më kohë të në kafe në park, me motin më kohë, edhe vesh ka krizmi, dikon ka tërre që ishën mojnë, bam, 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 edhe këm po edhe agresorin, edhe ata dhe këm vrapu vesh të agosërit. Si në mojë si kohë më ka qenë, vetë më ka qenë, kështë e këm po në. Në policinë e Kosovës ndërka që bënd të ditur se është identifikuar personi dyshuar dhe se ja në kërkem të ti. Mund të thejme që si pasoj këtyre gjuajtjeve me armë zjarri kanë qenë të plagosur dy persona, njëri 26 dhe tjetëri 22 vjeçar. Policia Kosovës deri në këto qaste ka arritur që ta identifikoj një person të dyshuar dhe është në vazhdimësi duke punuar për arrestimin e ti. Si pas raportimeve në media, i dyshuari është tetas i Shqipëris dhe ka afër një vit që jeton në Kosovë. U tha se para dy ditësh kishte një zënk mes të dyshuarit dhe dy të rinjve, por policia nuk deshi të komentoj më shumë rreth të dyshuarit dhe rrethanave të vrasjes në kryeqytet. Vetëm në më pak se 10 ditë në pjesë të ndryshme të Kosovës u vran 8 persona. Edhe tema në vazhdim trajton sigurin. Familjarët e drejtorit të përgjithshëm të RTK-s Mentor Shala rrëfejnë për sulmin e mbrëmshëm, i cili ndodhi në kohën kur e tër familja ishin në shtëpi. Ata thanë se pjesët e granatës u gjetën shumë afër shtëpisë. Përgjegjësinë për sulmin e morën të ashtu quajturit rrugovasit, të cilët kërcënojnë edhe me sulme të tjera. Në kohën kur ndodhi sulmi afër shtëpisë drejtorit të përgjithshëm të RTK-s Mentor Shala në Matiqan, ai së bashku me familjen ndodheshin brenda. Këtë e konfirmoi vet Mentor Shala. Duke rrëfyer për ngjarjen, familjarë të Shalës thonë se shpërthimi ishte shumë i fuqishëm dhe se menjëherë dolën dhe gjetën siguresën e mjetit shpërthyes. Bomba ku ka kësit, na i na dol, edhe i në hinë ka shupa në thonë, e këna po që ka tim diçka dhe i në dollë për këta tjele këtu. Ku dullu më në apore qëtu, i në dollë edhe kënina s'këna vrejt ku gjonhish. Ta ka një shumë shpejt kanë shku. Keni gjithë siguresë? Ja, siguresën këna gjithë tu kërinorë policia, se në nuk i në hinë që pjesë qëtu. Kërinorë dhe këna gjithë qëtu siguresën. Policia Kosovës nuk u prononcua për rastin, vetëm konfirmuan se po vazhdojnë hetimet. Ndërkaq përgjegjësin për këtë sulm e morën rrugovasit përmes një letre dërguar medjave. Ata kishin marrë përgjegjësin edhe për sulmin tjetër ndaj objektit të RTK-s ditë më parë. Të ashtu quajturit rrugovasit thonë se ky ishte vetëm paralajmërim dhe nëse Shala nuk jep dorëheqje, jeta e tij është në rrezik. Ai njeri e ka bërë RTK-n televizion që e mban anën vetëm qeverisë. Ai nuk po e lejon opozitën vetëm pse është kundër demarkacionit, sidomos vetvendosjen që ja ka ndalu intervistën. I bëjmë thirrje qeverisë të mos e bëj demarkacionin, sepse do të ketë viktima. Thuhet në letrën e rrugovasve dërguar medjeve. Sulmin e mbrëmshëm e dënoi menaxhmenti i radio-televizionit të Kosovës. Menaxhmenti RTK-s vlerëson se veprimet të tilla janë metoda terroriste ndaj mediumit publik. Ndërkaq, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës kërkon veprim më të shpejt organeve të drejtësisë kur bëhet fjalë për sulme ndaj gazetarëve. Ky sulm do duhet qëtetohet me njëherë nga policia dhe hetuesia për shkak se është një sulm mjarëzakonisht i dëmshëm për lirinë e medjave në Kosovë. Nga ky sulm kanë mundur të psojnë familjarët e zotit Shala apo zotit Shala personalisht, në ndërkohë që ne si asociacion do të jemi të shqetësuar me këto veprime që ditëve të fundit ka nisur të shpeshtohen në drejtim të gazetarve. Prokuroria dhe policia e Kosovës
po them se janë njerëz zakonisht vonë me hetimin e këtyre rasteve dhe po i neglizhojnë njerëz zakonisht shumë rastet që kanë bënë me gazetar. Kuventi i Kosovës e dënoi këtë sulm dhe ftoi organet e drejtësisë që përgjegjësit e tij të marrin dënimin e merituar. Edhe qeveria e quajti akt kriminal dhe sulm të drejtpërdrejt ndaj lirisë së mediave në Kosovë. Edhe presidenti tha që e quan akt të shëmtuar kriminal. Sulmin e dënuan edhe tri partitë opozitare, Vetëvendosja, AK dhe Nisma për Kosovën. Komandanti në largim Ikforit, Guglielmo Luigi Miljeta, ka dënuar sulmet e fundit ndaj institucionave në vend dhe çdo sulm tjetër që ndodh ndaj individëve. Ai ka komentuar edhe marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi, duke thënë se Ikfori ka ofruar kontributin e vet, por konsideron se demarkacioni është çështje e brendshme e Kosovës. Miljeta tha se trazirat dhe dhuna e shfaqur në protesta e kthen Kosovën mbrapa. Fori i gatshëm të intervenoj nëse një gjë e tillë i kërkohet nga policia e Kosovës dhe ajo e Ulexit në rast se shfaqe dhunë në protestën e një shtatorit të organizuar kundër demarkacionit me Malin e Zi. Kështu tha komandanti në largim Ikforit Guglielmo Luigi Miglieta. The security situation in Kosovo is stable. Situata e sigurisë në Kosovë është stabile, por shumë e brisht, edhe pse niveli i sigurisë është rritur në përgjegjësi. Kfori do të vazhdoj të jetë këtu si reaguesi i tretë, pas policisë së Kosovës dhe Ulexit. Por ju duhet shmangur kërkimit të intervenimit të Kforit, sepse nëse kjo ndodh, ne kthehemi prapa në vitin 1999, kur ushtarët tan ishin në përrug. Ushtarët e Kforit janë të gatshëm të reagojnë nëse policia e Kosovës dhe ajo e Ulexit do të kërkojnë intervenimin ton. Miglieta konsideron se marrveshja e demarkacionit me Malin e Zi është çështje e brendshme e Kosovës, ndërsa bërit e ditur se Kfori i ka ofruar harta Komisionin Ndërkombëtar për demarkacion të formuar nga ish presidentja Jahjaga, por ai nuk ka dashur të flasë nëse këto harta janë në një vijë me vlerësimin e Komisionit Shtetëror të Kosovës për demarkacionin. The former president of the Republic of Kosovo, Madame Jahjaga, presidentja Jahjaga ka kërkuar një takim me Komisionin Ndërkombëtar për demarkacionin dhe ne i kemi ofruar disa harta dhe disa dokumente zyrtare. Kjo është çështje e brendshme e Kosovës. Komandanti në largim Ikforit Guglielmo Luigi Miglieta ndërkaq ka dënuar sulmet e fundit mbi institucionet publike të vendit. Gjithashtu ka komentuar edhe protestën e djeshme të organizuar në moshtesh të Suharekes kunder vizites e banorve sërb të kësaj pjese. Tha se pamjet e dhunës që janë parë në këtë protest mund ta kthejnë Kosovën 17 vjet mbrapa. Komandanti Ikforit Miglieta përfundon mandatin me një shtator. Pason një përmbledhje informacionesh. Kuventi i Kosovës njofton se seanca plenare ku pritet të ratifikohet marrëveshja e kufirit me Malin e Zi do të mbahet të hetën, por është shtyp për një orë gjysmë, ndërsa ishte planifikuar të mbahej në orën 10. Sipas njoftimit të kuvendit, kjo shtyrje bëhet për shkak të pjesëmarrjes së përfaqësuesve të kuvendit në ceremoninë e ndrimit të komandës së Kforit. Lidha Demokratike e Kosovës reagoi ndaj thirrjes së lëvizjes vetëvendosje për protestën e një shtatorit për të kundërshtuar demarkacionin. Sipas LDK-s, qytetarët duhet të dinë se kush po thret për protest. LDK thot se Shpendameti punson militant në komunë, ndërsa Faton Topalli është milioner i vetë deklaruar. I me njëherë shumë ishte reagimi i lëvizjes vetëvendosje, cila thot se shpifjet e LDK-s nuk e ndalin mobilizimin qytetar me një shtator, kur është paralajmëruar të mbahet protesta kundër marrëveshjes së demarkacionit. Vetëvendosja i bën thirrje LDK-s që të ndaloj, siç thuhet, fabrikimin e shpifjeve dhe në vend të kësaj të jap përgjegjësi për krimin 13 vjeçar në Prishtinë dhe skandalet e shumta prej se udhëheq qeverinë. Raportuesja për liberalizimin e vizave për Kosovën në Parlamentin Evropian Tanja Fajon thot se dhuna dhe incidentet në Kosovë mund të krijojnë vështirësi në Bruksel kur bëhet fjalë për liberalizimin e vizave. Fajon thekson se demarkacioni mund të garantojë përparim në procesin e liberalizimit të vizave, mirë po kjo do të ndodhë vetëm nëse raportohet pozitivisht për demarkacionin. Ambasada e SBA-ve dënon përdorimin e dhunës për arritjen e qëllimeve politike në Kosovë. Në një reagim të kësaj ambasade, u bëhet ftesë udhëheqësve të Kosovës që të mos e lejojnë një gjë të tillë. Duke folur për atë që ndodhi dje në mushtisht, ambasada amerikane thekson se Kosova mund të avancojë drejt integrimit euroatlantik vetëm nëse të gjitha palët përkushtohen ndaj dialogut paqësor, demokracisë dhe sundimit të ligjit. Vazhdojmë me një blok të marketingut për të kthyer sërish në studio me informacionet e tjera.
Pas publikimit të kësaj serie të përgjimeve telefonike, reagoi ish kryetari i kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, thot se publikimi i bisedave private të Adem Grabovcit dhe Naser Shalës, ku përmendët emri i tij, nxjerrë në shesh jo seriozitetin e tyre dhe talljet me të cilat knaqen, si shprehet ai, njerëzit e nivelit të tyre. Krasniqi thekson se as njerëzit me fëtyra e as ata pa fëtyra asnjëherë nuk kanë mundur ta shantazhojnë. Aktivistët e grupit protestoi improvizuan hapjen e burgut Dys VIP në sheshin Skënderbeu në Prishtinë. Ata kërkojnë që të nxirren para drejtësisë të gjitha klanet politike në vend të dyshuara për krim e korrupsion. Aktivistët e grupit protestoi shprehën shqetësimin e tyre lidhur me deklaratat e kryeparlamentarit Veselje të kryeministrit Mustafa rreth përgjimeve të publikuara nga portali Insideri. Këta të dy po mundohen të paraqesin diçka normale atë që ka bërë Adem Grabovci, duke thënë se bordet u takojnë vetëm partive cilat janë në pushtet. Ky relativizim dhe kjo formë që sharake arsyetimit tregon se për ta kjo gjë është normale, ndërkaq për prokurorin puna vetë se ka filluar. Dys VIP nuk është një burg modern nga ku personat mund të zgjidhen kryetar komunash apo deputet ndërkohë që qëndrojnë aty brenda. Dys VIP ndonë se t'ingullon si burgi privilegjeve, a i në fakt do t'jetë burgi t'i privilegjuarve të politikës të cilët pandeshëm dhe duke rrezikuar jetet dhe mirëqenin e qytetarve, mbajton pushtetin dhe vazhdojnë të mbajnë pushtetin e tyre. Ky aksion i grupit protestoi i paraprim protestës së 7 me radhe cila do të mbahet nesër. Institucionet në Prishtinë dhe Beograd duhet të intensifikojnë punën në zbardhjen e fatit të pagjeturve u ripotencua në ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur. Me këtë rast u bë ditur se së shpejti rinisin gërmimet në Kizhevak të Serbisë. Nebim Urina nga Samadrexhja e Suarekës nuk i përmban lotët, teksa rrëfen se tash 17 vjet pre të di për fatin e vajzës së tij 26 vjeçare të zhdukur. Thot se varri po i ri hapur afër dy djemve të saj të vegjël që tashmë janë të varrosur. Ma shporti djem me kërkue kur ka qenë vajzëja ime në mesin e tyve, e tash është fare asnjë gjurmë me sajna. Shukurë se vetëm një koskë të vogël. Te egzaminoj të sajnë, unë kështë me fjetë pokë faqet, se varë një kumblon, djerë të kumblon, njëri një ndëj, njëri këtë e varë një kumblon me disa ty, dhe thot, ajo në ende duke ka, për shpresë që ato t'i vjen i herë nona ty në mes. Për të kërkuar drejtësi, Morina së bashku me familjarë të tjere erdhën në tryezën e organizuar në kuvent për ditën ndërkombëtare të pagjeturve. Edhe njëherë u kërkuan nga përfaqësuesit vendos e ndërkombëtar të bëjnë më shumë për fatin e të pagjeturve. Edhe këtë gusht, për fat keq, na gjen gatit të njëjtë në gjendje me ato të vitit të kaluar. Kur kështu si kësot, për fasus të vendor dhe ndërkomtor, gatit të njëjtë në përbonje, u patën zëtuar se do të angazhohen maksimumalisht për zbulimin e fatit atëherë edhe 1700 personat pa gjithu. Për te fjallëve të mështetëna, moralisht, kemi nevoj edhe për veprime tuja, për angazhimin tuj institucional. Edhe zyrtar të BE-së u bën thirrje autoriteteve të angazhojnë në gjetjen e kriminalëve që kanë kryer këto krime dhe që puna të kryhet nga Prishtina dhe Beogradi. On this day, the EU office calls upon authorities... Duhet të punohet më shumë nga të dy anët që të gjinden persona të zhdukur. Autoritetet duhet të angazhohen që t'i gjejnë kriminalët, që kanë kryer këto vepra dhe t'i sjellin para drejtësisë për t'i ndëshkuar ata për krimet e kryera. Bashkimi Evropian po mundohet të ofrojë fonde për mbështetjen e saj, për zbardhjen e fatit të këtyre personave. Mirë po, puna duhet të kryhet në Prishtinë dhe në Beograd. Ndërsa kryetari delegacionit Kosovës në grupin punues për persona të zhdukur Ibrahim Makolli apeloi tek bashkësia ndërkombëtare që të bëjë trysnim mbi Beogradin në mënyrë që të zbardhet fati të pagjeturve. Konfirmoi se së shpejti do të rinisin punimet e ndërprera në Kizhevak të Serbisë, ku dyshohet të ketë varrosur trupa të shqiptarëve të vrarë. Këto vite ka pas shumë kërkesa apeli, por shfrytëzoj nga ky rast edhe një herë të apeloj në radhë të parë tek bashkësia ndërkombëtare që ta shtoj trysnin për Beogradin për t'i hapur arkivat të ushtrisë, të policisë dhe të administratës shtetërore, ku besojmë se fshihen të dhënat e plota për fatin e të zhdukurve.
kam bindjen e plot, se po të kishte vullnet më të madh të faktorit ndërkombëtar, kjo çështje do të merrte një kohje për një zgjidhje pozitive. Në fund të tryezës për ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur u dha edhe një dokumentar i shkurtër për këtë kategori. Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami deklaroi se viti i ri shkollor 2016-2017 do të jetë viti zbatimit të kurrikulës së rishikuar në 95 shkolla pilote. Po ashtu ministri Bajrami thot se një numër i konsiderueshëm i teksteve të rishikuara janë në proces të ribotimit, të cilat do të jenë të gatshme në fillim të vitit të ri shkollor. Bisedën me ministrin Bajrami e zhvilloi kolegu Batir Cakolli. Çfarë përgatitësh keni bërë që me sukses nisë kjo vit shkollor? Ministria e Arsimit në bashkëpunim edhe me komunat ka përfunduar përgatitjet për një fillim të mbarë të vitit shkollor. Ministria e Arsimit ka rishikuar gjitha tekstet nga klasa e parë deri në klasën e 9, pra gjithsej 86 libra që janë në përdorim dhe ky rishikim është vetëm faza e parë ku tekstet janë ndryshuar deri në 40% duke u larguar nga tekstet të përmbajtje të jo profesionale, jo shkencore, gjuha e papërshtatshme dhe duke u përshtat të tekse edhe nevojave pedagogike për nëzantë. A pritë që edhe tekse që përmendet ju me ndryshime, këtë vetë i kënë në do nëzantë? Gjese se si vjetë gjithë nëzantë, pra bëtë fjalë për afer 300.000 nëzantë do të kënë tekse të reja të rishikuara. Ashtë të vërtet që kemi pas pak problem me fondin, po në së fundi qeveria ka gjithë një zgjidhje, dhe në këtë javë do të filloj shpërndarja tekseve, i lusë për mirë kuptim, si më dhënë se dhe shkolla, në që ose tekse do të bënojnë 2 ose 3 ditë, do të bëjmë gjithë shka që të bënojnë të gjatë vikendit në mënyrë që me kohë në dhënë se të i kenën tekse të reja, po punojmë edhe në futjen e tekse digital, gjithashtu me qeverinë Gjermane dhe me disa qeveri kemi filluar në pregaditjen e marrëveshjeve që të marrim standardet ndërkombëtare sa i përket tekseve, pra disa lëndë tekse të jenë të certifikuara me standardet ndërkombëtare. Dhe jemi shumë afër marrëveshjes me qeverinë gjermane që ndoshta për fillim të marrim tekstet gjermane të adoptuara në gjuhën shqipe për lëndë eksakte siç është matematika, fizika, kimia dhe biologjia, në mënyrë që këto tekstet kenë standarde ndërkombëtare dhe të ofrojnë një mësimdhënie me standarde të larta. Megjithë angazhimin e juaj për fillimin e mbarë vitit shkollor, Sindikata e Bashkuar Arsimit ka vrarë lajmëruar grev për kontratën kolektive. Cili është komenti juaj për këtë? Ministria e Arsimit vitin e kaluar bashkë me sindikatat ka filluar pagesën e plotë për vojës së punës, ka njohë stazën në viteve 90-98 që ka qenë kërkesë e pazidhur për 10 vite dhe Ministria e Arsimit e ka dorëzuar dhe draftin e ligjit për mësimdhënësit e viteve 90. Është vërtet që akoma disa komunë nuk po paguajnë një ulje të çmimit të biletës, por unë mendoj se për një bilet autobusi nuk ja vlen, nuk është një kauzë për një grevë nivel kombëtar dhe nuk e meritojnë 300.000 nxënës, po aq të prind që ne të stresojmë me greva, sepse përvoja e vitit kaluar më të merret ka treguar se grevat kanë rregulluar seriozisht sistemin arsimor, kanë shkaktuar probleme edhe në cilësi, kanë shkaktuar edhe trauma të nxënës dhe ne do të punojmë bashkë me komunat, me drejtorët komunal që edhe kjo kërkesë në proces të përmirësohet, por i lë sindikatat që mos bëjnë presion me grevat, bashkohen për pjekjeve të ministrisë për të ngritur cilësinë, për të trajnuar mësimdhënës, për të krijuar mësimdhënës cilësort, mësimdhënës që do të garantojnë nesër ngritjen e gjenatave të reja dhe ne po urojmë që vërtet e kemi një bashkëpunim dhe mirë kuptim me ta. Po ashtu është planifikuar që në disa shkolla si në Prishtinë dhe komuna tjera të filloj mësimin tërë ditor. Sa keni përkrah këtë iniciativë dhe a mendoni se ka kushte për një gjë të tillë kur dihet se shkollat edhe më tutje punojnë në dy e besa ka rase edhe në tri ndryme? Kjo është një projekt i Ministrisë Arsimit, i cili ka filluar të pilotohet në komunën e Prishtinës dhe ne kemi përshëndet, kemi një bashkëpunim shkëlqyeshëm me drejtorinë komunale të Arsimit të Prishtinës dhe kemi aktivitete gati çdo ditë të përbashkëta. Rezultatet e mësimit gjithëtor janë inkurajuese. Ky është një model evropian i shkollës ku fëmia jo vetëm që qëndron në shkollë, por edhe ai ka edhe përmbajtje argëtuese, ka edhe mundësi të ndërtimit të personaliteteve. Është vërtet se kemi pak knasi të mësimdhënësve që duhet stimulohen për këtë punë, po do t'i marrim rezultatet e pilotimit dhe pastaj këtë projekt do t'a shtrim në nivel kombëtar. Ministri, ju jeni angazhuar shumë që edhe mësimi plotësohet në gjuhën shqipe ndaj sport këtë rezultate. Megjithatë, ka probleme sa i përket organizimit të mësimit në diasporë. Kemi një marrëveshje ndërshtetërore për ofrimin e mësimit të integruar gjithkombëtar për diasporën dhe kemi rezultatet e para sepse Ministria e Arsimit tradicionalisht, por edhe si vjet, do të shpërndajë tekste për gjithë fëmijët tanë në diasporë,
me standardet e mësimit dhe me një kurikul të veçant. Kemi punu edhe me mësimdhënësit e diasporës, si vjetë Shkodër kemi pasë kongresin e mësimdhënësve ku Ministri i Arsimit ka prezentuar modelet e mësimdhënësve në diasporë. Jemi duke punu që të ofrojmë ndoshta edhe një mësim digital, elektronik për mes CD-ve në diasporë. Është një projekt që li pritë të finalizohet dhe mendoj se diaspora tani është një preokupim i përditshëm i dy qeverive tona dhe kemi shënuar vërtet një progres që puna e mësimdhënësve në diasporë të pranohet, të shpërblehet, ata të certifikohen si mësimdhënës dhe të shtrihet në gjitha vishet ku ka shqiptar, në disa vende si mësim formal, disa qeveri ofrojnë si mësim formal, disa vende si mësim jo formal, kemi kërkuar që edhe prindrit të jenë proaktiv në zhvillimin e kulturës tek fëmijët e tyre në mënyrë që ata krahas integrimit me vendin ku jetojnë, gjithmonë të mësojnë kulturën, traditën, gjuhën shqipe, alfabetin shqip dhe ne jemi të përgatitur që vërtet të ofrojmë gjithë ndihmën e mundshme në këtë drejtim. Kthehemi me zhvillimet në Maqedoni. Kanë mbetur edhe pak orë para takimit të 31 gushtit, kur liderët e 4 partive të Maqedonisë në nënshkruese të marrëveshjes Prizhina 2 duhet të vlerësojnë se a ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve në dhjetor të këtij viti. Partitë politike kanë qëndrime të ndryshme para këtij takimi. Raporti i kolegëve tanë në Shkup. Dirisa LSDM dhe VMRO DPMN janë deklaruar për nevojën e plotësimit të kushteve të marrëveshjes Prizhina 2, sidomos për kompletimin e komisionit ad hoc për monitorimin e zgjedhjeve nga BDI dhe PDSH, nuk ka asnjë prononcim. Lideri i LSDM Zoran Zaev dje u shpreh optimist se prej që të plotësojnë kushtet dhe që zgjedhjet të mbahen në dhjetor dhe beson se mos zgjedhja anëtarit të 5 të komisionit ad hoc do të paralizoj marrëveshjen për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Njësoj sot u shpre edhe zëvendës kryetarja LSDM-s Radmila Shigerinska. Ako ima politička volja, nëse ka vullnet politik, më 31 gusht do të ketë vendim për të shkuar në zgjedhje. Qytetarët e Maqedonisë po presin shumë gjatë për zgjidhjen e krizës dhe gjithashtu ata një kohë të gjatë e din që hapi i parë për daljen nga kriza janë zgjedhjet fair dhe demokratike, asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Nëse përsëri nuk ndodh që VMRO DPMN dhe BDI të ikin nga zgjedhjet fair, jemi të bindur se më 31 gusht mund të miratohet një vendim i mirë për Maqedoninë. Zëdhënës i VMRO DPMN, Sivo Kotevski, në përgjigjen për televizionin 21, tha se LSDM është fajtore për zvaritjen e zgjidhjes e krizës, ndërsa si pas ti kushtet për mbajtjen e zgjidhjeve kanë qenë të plotësuara dhe në prill e në qershor. Shteti është në krizë dhe shkaku është se LSDM-ja ka frikë që të dalë në zgjedhje. Ata janë të vetëdijshëm se do të përjetojnë një debakël. Në lidhje me zgjedhjen e anëtarit të 5 të ad hoc komisionit, ne inkurajojmë trupin që të gjejnë kompromis dhe në këtë mënyrë të emërtojnë anëtarin e 5. Shpresojmë se kjo do të ndodhë. Në BDI heshtje dhe nuk japin sqarime se cili është vlerësimi i tyre lidhur me plotësimin ose jo të kushteve të marrëveshjes Prizhina 2 pas takimit të 31 gushtit. Ndërsa shefi grupit parlamentar të PDSH Simer Aliu përmes një postimi në Facebook sqaroi qëndrimin e partisë së tyre lidhur me komisionin ad hoc për monitorimin e mediave. Mos komplikimi i PDSH-s në zgjedhjen e anëtarëve të komisionit ad hoc, që do të kontrollonte dhe dënonte mediume gjatë periudhës së zgjedhjeve, nxori në sipërfaqe kalbin intelektuale dhe profesionale, që ka pësuar çdo sferë dhe çdo profesion, në rastin konkret ai gazetaresk, që sado pak dhe mund të shueshte, për shkak të mundësisë që ka, për ndonjë nivel kritik dhe korrigjues kundrejt padrejtësive dhe diskriminimit të çdo ditshëm dhe të projektuar që ju bëhet shqiptarëve gjatë qeverisjes më se 13 vjeçare të BDI-s. Të mërkurën pritet që nënshkruesit e marrëveshjes së Prizhinës të ulën në tryezë të përbashkët dhe të vendosin se a janë të plotësuar kushtet për zgjedhje të lira dhe demokratike. Nëse partitë arrin marrëveshje, atëherë në fillim të shtatorit duhet të zgjidhet qeveria teknike dhe zgjedhjet të caktuar për në fund të vitit. Pas paralajmërimeve se Maqedonia nuk është imune ndaj sulmeve terroriste, sot debatoi Komisioni për mbikëqyrje të punës së Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim dhe Agjencisë për Zbulim. Kryetari i këtij komisioni, deputeti Hari Logvenec, tha se qytetarët duhet ta dinë të vërtetën nëse ekzistojnë mundësi reale për sulme terroriste në vend.
Kuvendi me procedur të shkurtuar pa votat e opozitës e miratoj ligjen për ndryshim dhe plotësim të ligjet për bugjetet. Me këto ndryshime, qeveria mund të shpërndaj deri 5% të mjeteve të bugjetit në rast të gjendjes së krizës. Sipas opozitës, me këtë propozim i merren kompetencat kuvendit dhe me këtë sipas tyre shkelen nenet e kushtetutës. Deputetet e opozitës po ashtu thanë se 5% të mjeteve nën kupton rreth 150 milion euro nga bugjeti shtetëror, derisa nga partit në pushtet u tha se bëhet fjalë për mjete jo më shumë se 85 milion euro. Debati vazhdoi rreth propozim ligjit për ndryshim dhe plotësim të ligjit për borxhin publik, të parashtruar nga deputeti dhe kryetari i Lidhjes Demokrate Pavle Trajanov. Sipas këtij propozimi, për çdo borxh që hyn qeveria në vlerë prej 100 milion euro, duhet të ketë miratim edhe nga kuvendi. Deputeti i LSDM-s Marian Çonikollov tha se shumica parlamentare nuk do të përkrahë propozimin e deputetit Trajanov për shkak se nuk ka transparencë në shfrytëzimin e buxhetit. Për fat të keq ne kishim një tentim ku qartë kërkuam transparencë të buxhetit nëpërmjet publikimit e të gjitha pagesave të bëra në thesare në bazë mujore. Shumica parlamentare refuzoi këtë kërkesë dhe prandaj maqënia sot sipas transparencës së buxhetit është në vendin e 120, në shoqërinë e vendeve si Ruanda, Zimbabwe, Maroko dhe Libia. Kundër propozimit të Trajanovit, u shpreh edhe deputeti i Partisë Socialiste Vladan Kavirović, që sipas saj, kjo nuk ofron zgjidhje të vërtetë për kufizimin e huamarrjes. Kjo qasje me anë të një zgjedhjeje të tillë ligjore nuk është e plot dhe nuk mund të zgjidhë problemin e borxhit. As ti ndihmoj kuvendit me këtë dhe qytetarve në transparencë më të madhe. Nuk pajton me kufizimin e tillë kur ka të bëjë me huamarrjen. Deputeti VMRO DPMNE-s Vlatko Gjorçev akuzoi opozitën se gjatë huamarrjes së fundit, përmes telegrameve ka penguar që huamarrjet të merren me norma më të ulta të interesit. Unë nuk mundem mos ta komentoj atë që të gjithë e kemi si përshtypje dhe ajo që është dëmi direkt i maqinisë, ajo është shkrimi i letrave drejt kreditorëve ndërkombëtar, spionimi i maqinisë, shkaktimi i dëmit maksimal që maqinia ta fitoj kredin me kamat më të lartë. Nesër në kuvend fillon debati për rebalancën e ri të buxhetit, ku propozohet sigurimi mjeteve për dëmshpërblimin e plotë të qytetarëve që pësuan gjatë vërshimeve të 6 gushtit. Me këtë rebalancë sigurohen mbi 36 milion euro për zonat e vërshuara. Filharmonia e Kosovës së bashku me emrat të njohur të muzikës shqiptare do të mbajë koncert në vigjilje të shëntrimit të Nënës Terezë në Vatikan. Drejtuesit e programit të koncertit thanë se janë bërë të gjitha përgatitjet për një prezantim të denjë të kulturës shqiptare në Vatikan. Në vigjilje të shëntrimit të Nënës Terezë, Filharmonia e Kosovës do të mbajë koncert në Vatikan. Drejtuesit e programit të koncertit shpalosën detajet lidhur me përgatitjet përfundimtare për koncertin, i cili do të mbahet në Bazilikën Papale të Shën Palit në Rom. Drejtori i Filharmonisë së Kosovës, Bakija Shari, tha se është nderë që Filharmonia është boshti i këtij evenimenti. Në këtë koncert përkrah Filharmonisë do të performojnë artistë të njohur shqiptar. Bëhet fjalë natyrisht për emrat e mëdhenj si është Ermonila Jaho, soprano, Inva Mulla, soprano, Elbenita Kajtazi, soprano, Ram Lahaj, tenor, Gzim Mushketa, bariton. Ndër kemi në program edhe violinistin i shquar Shkenzel Doli, pastaj pianistin Gens Tukiqi, themi edhe yllin e njohur, jo vetëm evropian botëror, pra edhe shqiptar dhe krejt Rita Ora. Dirigenti Bujar Lapaj, i cili e ka bërë përzgjedhjen e programit të koncertit, tha se thjeshtësia e Nënës Terezë ka bërë që programi koncertit të jetë i asaj natyre. Thjeshtësia e Nënës Terezës na ka detyruar që neve të hymë thjesht në skenë dhe qetë, dhe vetëm të këndojmë, mirësisë dhe bamirësisë së saj. Me performancën e artistëve shqiptar në Vatikan, konfirmohet vazhdimësia e kulturës shqiptare, tha dirigenti dhe kompozitori Rafet Rudi. Dëshmohet, konfirmohet vazhdimësia kulturore, do thot e filluar në këto treva që nga Nike Dardani në shekullin 14, pastaj në shekullin 13, do thot me Kukuzelin, veprën e Kukuzelit dhe Gjergjanush Lapacaj, të cilët gjithë i takojnë, do thot, këti vendi.
Në koncertin për nder të shenjtërimit në Nënës Tereze në Vatikan, do t'jen pjesmarës 125 instrumentist dhe korist shqiptar. Në këtë koncert do të paraqitet Kreshnika Liçkaj me veprën për Nënën Tereze, e cila do të jepet premier, si dhe Genc Tukiqi, autori valsit hynor, që njihet edhe si himni i Nënës Tereze. Sërmbesa e Skënderbeut Sofie Kastrioti arrin në Prishtinë. Sofie Kastrioti deklaroi që është e lumtur dhe tejet e emocionuar që këto ditë do të qëndrojnë në Kosovë. Ajo do të merë pjesë në Hard Fest, që është fest tradicionale e rushit rakis e verës në Rahovec. Muzikantja Sofie Kastrioti, që është në vijën e gjakut të Gjergj Kastriotit, Skënderbeu, kam bëritur në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari. Në vizitën e parë që po i bën shtetit të Kosovës, muzikantja Kastrioti ka deklaruar që është e lumtur dhe e emocionuar që po e viziton Kosovën. Jam e nderuar që jam në Kosovë dhe jam shumë falenderuese për pritjen që më është bërë. Do të doja të falenderoja Stone Castle, të cilët bën të mundur këtë vizit. Jam shumë e emocionuar që do të performoj në Hard Fest. Jam shumë e emocionuar. Faleminderit shumë. Kastrioti do të jetë mysafire speciale festivalit të rushit dhe të verës Hard Fest, ku do të performoj veprat e saj artistike. Organizatorët thonë se jo rastësisht e kanë zgjedhur Sofie Kastriotin për të performuar në edicionin jubilar të këtij festivali, i 15-ti me radhë. Duhet pas parasysh traditën e lashtë të Kosovës në traditën e vendës, edhe ke marrë në kontakt me Sofin, që është tradita më e vjetër shqiptare, që kemë rajnë gjalla, një historie gjallë e kombit tonë, kemë thonë që gërshetimi i këtyne dy traditave është mënyra më e mirë që të prezentohet historia e prodhimit vendës në Kosovë. Përndryshe, Sofie Kastrioti, e cila është brezi 14-ti familjes së Kastriotëve, është muzikante e njohur në Australi dhe më gjerë. Festivali Hard Fest do të mbahet me 2, 3 dhe 4 shtator në qytetin e Rahovecit. Me parashikimin e motit e përfundoj magazinën informative 21 Live News. Mirëmbëjes.